Do lidhemi tani me një zonjë që është e bukur më shumë se një vajzë, ka qenë e bukur po kaq edhe ku ishte vajzë dhe punonte në televizion, nuk punon më rregullisht televizion, por e do ekranin. Ndaj le të takojmë më një herë Stella Ujkën, miq të dashur. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Flavio. Mirëmëngjes, më pëlqen kjo këmisha, është tipike, nuk e di pse blogeret duket sikur kanë një uniform pune të tyre tani, që është një veshje që nuk e gjen zakonisht në rrugë. Suprasisht shtëpia. Pijama. E Stella, kjo si e? Gjysë të mëngjesit nuk ishte fare ide e mirë. Sa vonë s'na ka nikur dhia dhe as tëgëve. Pardon për këto, por nuk kemi orar tjetër të lirë, se pastaj ka ndërhyre të forta. E Stella, më tërgo pak si e? Mirë, shumë mirë. Mirë. Nuk pata asë jemi shumë. Jemi akoma me këtë home office që për mamat është sfide vërtet, sepse të duhet të ndjekësh njësoj punët, ndërkohë që ke të gjithë kërkesat nga fëmijët, qoftë për mësimin online edhe këtë javë shiqur zotit, qoftë edhe për nevojat e tjera bazike, o mama hahet, o mama dua të. Ne kuptoj. Ndërkohë, arsye pse të shqetësuam në këtë mëngjes dhe të detyruam të bësh e pak gati për një intervistë televizive është pikërisht një nismë e fundit e jotja, diçka që me thënë të drejtën nga gjithë gjërat që kam parë këto kohë në rrjetet sociale, ka qenë e vetmja që më ka pëlqyer. Ti ke ndërmarrë një nismë në mbështetje të biznesit vogël, duke i promovuar ata me jo vetëm me faqen e tyre apo me biznesin e tyre, por me sa pash edhe me emër, me mbiemër, me një kontekst historie personale. Më trego pak çfarë ndodhi, si arritët te kjo? Flavio, ne si bloggers apo influencers jemi gjithkohë në kontakt me bizneset edhe jemi në komunikim të vazhdueshëm, si me postime, si jashtë social media, edhe pa postime, ne jemi duke shkruar, duke komunikuar edhe sigurisht që e merrim këtë feedbackun se sa e vështirë është kjo situatë për sidomos për bizneset e vogla. Dyqanet u mbyllën, aktivitetet të mbyllën, ndërkohë që detyrimet në shtet vazhdojnë njësoj. Jo të gjitha bizneset janë zeruar qerat dhe për këtë jam 1000% e sigur, se thoni kam gjysmën prej tyre mikesha, pra kanë paguar qerat në mënyrë të rregullt, kanë paguar shtetin, ju është dashur sigurisht të paguajnë edhe punojnësit e tyre, sepse kanë patur familje pas. Edhe kjo ishte një formë organike për t'i thënë faleminderit edhe për t'i ndihmuar, se ky është një zinxhir, nëse ne sot nuk i ndihmojmë ato, nuk kemi pse të presim sponsorizime apo mbështetje më vonë kur të kalojnë këtë krizë. E qartë. Ndërkohë, përveç bashkëpunimeve me këto biznese, me Sapash edhe bloger të tjerë edhe personazhe të tjerë janë bashkuar kësaj gjë, apo jo? Po, unë pa e publikuar fare, sigurisht që idenë time ja shpërndava edhe bloggers që janë bashkë një grupi Bloggers Discover Albania, që gjaj kemi njësur të promovimin e turizmit shqiptar edhe promovimin e emrave shqiptar në turizm, pra kryesisht ndërmarje që prodhojnë shqip apo restorante me emra shqip dhe kanë pjata më shumë të tradicionale shqiptare, apo ofrojnë muzikë shqip, do me thënë jemi munduar që këtë kanal të promovimit turizmit ta zgjerojmë edhe te kjo fushat. Sigurisht që është me iniciativë vullnetare, kush ka patur dëshirë i është bashkangjitur. Edhe për kënaqësinë time janë bashkangjitur emra shumë të mirë si Eraldo Regjo, Niko Komani, Odeta Banushaj. Pra edhe ata miqtë më të afër, domethënë që nuk më kanë lënë vetëm, nuk më kanë lënë në balt, edhe ata po bëjnë këtë gjë. Që nuk dua të marrë kështu lëvdata e merita, se nuk është se po bëjmë namin ose vërtet ne do t'i nxjerrim nga kriza dhe tani sa postuam ne do të pasurohen. E rëndësishme është që, jo, e them sinqerisht, do me thënë, e rëndësishme është që ne po e sjellim në vëmendje, ata po fitojnë disa followers, disa klikime që në shumicën e rasteve të gjithë i paguajnë, nëse nuk paguajnë bloggers, paguajnë giveaway, paguajnë televizionet, që rëndësi ka prash, marketing falas, që po e bëjmë me dëshirë edhe më shumë për të çuar pak vëmendjen që realisht biznesi është ai që është impaktuar më shumë se të gjithë. E vërtet është dhe kjo, dhe sigurisht biznesi do të jetë ai që do ndihmojë gjithë shoqërinë për të rimëkëmbur dhe për ta lënë pas krave këtë
periudhë të vështirë. Do doja të dija edhe në çështje statistika, sigurisht ti i ndjek statistikat e rrjeteve të tua sociale, por edhe në nivel qarkullimi, jo domosdoshmërisht monetar. Çfarë ndikimi ka pasur? Ke pasur feedback nga këto biznese në reagim, në anekdotë interesante? Thash, unë di kam postuar shumë edhe si jam ndjerun në këtë bashkëpunim. Një gjë është të njihesh me bizneset e reja edhe energjia, më besto Flavio, energjia që merë që disa gjëra të vogla në Shqipëri po ndryshojnë, pra që vajza të reja apo vama të reja nuk e shikojnë më të cunguar pjesën e gjenerimit të ardhurave vetëm tek rroga e bashkëshortit, apo tek një rrogë thjesht në shtet, një rrogë buxhetore, apo një rrogë në privat. Pra, të gjithë ne, në saj edhe të platformave sociale, kemi filluar të vrasim mendjen, të gjenerojmë ide biznesit të vogla, ndonjëherë janë shumë të ngjashme, sepse mund të jenë qendismat në shtëpi, ndonjëherë janë shumë të ngjashme, sepse është kjo tregtia online, që herëherë edhe e dëmton biznesin e vogla të me dyqan që paguan qera, tatime, apo ku dion, po ne... Sinqerisht nuk kemi marrë me këtë pjesë, sepse nuk është në autoritetin tonë të dim kush janë të licensuar e kush jo, nuk është puna jonë kjo. Sigur. Por që të njohësh histori të ndryshme, se si disa nga pasioni e disa nga halli, ja kanë dalë të jenë fitin plurës, qofë dhe një faqe Instagrami, mua unë ka marrë realisht shumë energji të mje, ka marrë pa fund, falenderime, do t'i që me janë rritur dhe mua followers, nuk e mendoja. E për qënë ka situatë win-win, do me thënë? Po, është sigurisht situatë win-win, për sa kohë që ti nisesh për mirë dhe bën mirë të kthehet mbrapsht, kjo është fjalë urtë popullore, nuk është se e kam shpikur unë. Krye vepër një të fundit, Estela Ujka, do dohet të riktheshe në ekran, apo të kishe një faqe me 1 milion followers? Flavio, unë ja, e kam ekranin e vogël që mendoj se është e ardhme. Jo, nuk e kam ndër ekranin, sepse për fatë keqë tani nuk e ti e në ekran, por nuk është se promovohen vlera dhe unë nuk duat jenë pjesë. Duat jenë originali, mështë më bën as filtra, jo filtra televizioni, po filtra në komunikim, filtra që farë të temë, si të cilëm dhe si të ri, dhe me thënë, që fëse unë e urta një ekrani, jam e mbathje se s'më duhet të vishem në mesi e poshte edhe në karantin, jo vërtet, dhe me thënë, këtë dua, nuk dua televizionit. E kuptoj. Edhe pse ti the e kam ëndër, nuk e kam ëndër. Jo, nuk thash që e ke ëndër, thash këtë do zgjidhje midis 1 milion followers edhe emisionin tënd prime time. Jo, 1 milion, Flavio, po edhe 500.000 më bëjnë punë se paguen shumë më mirë në televizion. Dakor, të falenderoj Estela dhe të uroj një ditë të mbarë dhe një fundjavë të mbarë. Falenderoj dhe unë ty se kënaqësi.